E prisnit këtë pozit? Nuk e prisja, e mora vesh në sal, aty kur e komunikoi kryeministri Rama. Reflektova për një herë për përgjegjësitë që rrjedhin nga ky nominim i ri, post shumë i rëndësishëm për menaxhimin e përditshëm të Partisë Socialiste. Është një sfidë e re, kështu që unë do mundohem të bëj më të mirën për ta përballuar. Nuk është se patët dilema për të thënë po apo jo për të marrë një detyrë të tillë. Jo, është një pozicion që reflekton dhe eksperiencën time partiake, tashmë në shumë vite në politik, pavarësisht se unë hyjte politikan relativisht të ri, pra brezi pas viteve 90, unë u bëra gati 14 vjet i zgjedhur, plus edhe me vite të tjera në kontribut për Partinë Socialiste, kështu që nga kjo pikpamje, jam i kënaqur sepse është një sfidë në nivelin partiak, në nivelin më të larta partiake. Unë në ekzekutiv kam qenë gati për 6 vjet ministër i dikasterëve të rëndësishme, kështu që për mua është një sfidë karakteri tjetër që do përpiqem ta menaxhoj siç duhet. Keni marrë pozicionin e një njeriu të rëndësishëm përpara jush në Partinë Socialiste, një figurë nga më kryesoret e Partisë Socialiste siç është zoti Balla. Çfarë do të bëni ju më mirë se zoti Balla në këtë detyrë? S'është çështja më mirë, mund të bëj diçka ndryshe nga sfidat që kërkon. Ose objektiva tuaja personal në këtë pozicion, nëse mund të ketë objektiva personale. Sfidat që kërkon koha, mbase Partia Socialiste ka pas nevojë për një përditshmëri në pikpamjen e menaxhimit të riorganizimit të partisë, dhe ky ka qenë qëllimi që ka pasur dhe kryetari i partisë mbase në ndarjen e të dy pozicioneve, pra pozicioni sekretari përgjithshëm nga kryetari i grupit parlamentar. Kështu që unë do bëj më të mirën, qoftë nga puna e mirë që ka bërë zoti Balla, po qoftë edhe duke u angazhuar për sfidat e reja, nisur nga vizioni i ri që paraqiti kryeministri për një parti për mandatin e tretë. Pra tashmë në mandatin e tretë, gjë që kërkon një qasje tjetër, pasi kemi një situatë jo të precedent që një parti politike për tretën herë votohet nga shqiptarët dhe është në majorancë, kështu që kërkon një qasje tjetër, vizion tjetër, gjë që unë së bashku me ekipin tim po mundohemi të punojmë këtë ditë.